Në odën e vjetër. Kështu titullohet poezia e ardhur nga poetesha e mirënjohur Laureta Malaj. Dikur në odën e vjetër, burrat mblidheshin rreth vatrës, me fjalë të rënda e zemër të pastër. Ishin djem kapedani të lindur për nder e për besë. Me dolli dhe këngë mbushnin sallën, por fjalët i kishin të mençura, zakonet të shenjta. Fjala e dhënë nuk thyhej, nderi mbrohej me jetë dhe burrëria nuk matej me pasuri, por me qëndresë. Po ku janë sot ata burra? Ku shkuan ata që dikur mbanin fjalën si gur të rëndë? Pse tani fjala jepet lehtë dhe harrohet shpejt? Në vend të besës, mashtrimi, në vend të burrit dredhia. Njerëzit flasin shumë, por thonë pak, premtojnë shumë, por nuk mbajnë asgjë. Odën e vjetër e ka mbuluar heshtja. Zjarri nuk digjet më si dikur, burrat nuk ulen më rreth tij për të ndarë mend e zakone. E bashkë me atë zjarr duket sikur është fikur edhe burrëria. Por a ka mbetur ndokund ndonjë shenjë e saj? A ka ende diku burra që besën e mbajnë, që nderin nuk e shesin, që fjalën e thonë si një herë e një kohë? Si gur, jo si pluhur. Në odën e vjetër, shumë kohë më parë, burrat e moçëm i shihje me mall. Nuk kishte kohë të merreshin me fjalë, ishin me taban, s'ishin ziliqarë. U kishte hije fjala, gjëmonte nga brenda. Jua dëgjoje fjalën, mbanin peshë të rënda. Ku shkuan këta burra? Ku shkoi ky taban? U shua burrëria, rrallë fjalën e mbajnë. Urime poeteshë. Urime.